E qastët me të lumtura që i ka lënë robi, gjithherë, por në veçanti në muajin Ramazan, janë ato qaste që i ka lënë me Allahun dhe për Allahun. E ajo më së miri realizohet në shtëpinë e Zotit. Sepse çdo njeri në këtë dunja, pra që pas ka ekzistuar dhe ka me ekzistuar dhe në kiamet, pa një bindje fetare, pa pështet dikund, nuk ka pasë në punë të ketë. E të ajo në zënë, i shkelqishëm tash, ajo një elqë. Nuk ka civilizim të arritur në këtë dunja që nga fillimi i dunjas deri sot që nuk është rrjedhoi rezultat fryt e porosive pejgamberëve mesazheve qellore pejgamberëve Zotit që na ka përcjellur ti i pasën para Allahut tën e shokut tën e këshisë tën po si i pasën para Allahut ti para Allahut je fukara me gjithmu dhe krejt njerëzimin fukara e që i bije janë të nevejshëm për Allahun, a i cili e za natën e kadrit, me imam, për madhështinë natës e kadrit, për mlerën e sal, dhe me kërkim shpërblimi, se vapët e Allahu, i falit gjënat që ka bo maherët. Om le, për më kërënojsh me pasoni që e ki, e krynë se dhe se qëtë, e qka? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil Alemin, o salatu, o salamu, على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين اندروار كرتار مباش بنتور إمام جاميس كنبلت كشيلي باكسيس إسلام اكتو تكيون فرزاي اتندروار بلزر ذموترا تفرزاي تذياشت فرزاي Musliman, të cilët kemi thanë të gjithë La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Të gjithëve, selam aleikum, rahmetullahi wa barakatuhu. Sigurisht se jemi shumë të ndëruar që jemi sëtë prezent mesin e juve. Jemi të ndëruar Po është ashtë njësi për ta sunet, veç ka dalë. Jemi të ndëruar që jemë prezencën e vëllëzërve, kolegëve të mi, hëgjëllarëve, prëftesën e bërë, jam i ndëruar që bashkarisht jemi në shtëpinë e Zotit para vëllezërve dhe motrave të cilët veç për një sen kanë ardhur para asgjë tjetër për më afru të i madhe Zot të bareke ve teala o për më mësu diçka të re o me kujtu diçka që kemi di dhe këta mësu më herët Fjallët të cilat i thamë kolektemi pak më herët, jenë fjallë goja shpejtullit, gjuha shpejtullit, por ne jemi së të gjithë gjallarë të tjirë. E Allahu i madhruar është aji cili jepë kuj dënë që ka dënë, e ngritë kanë dënë, e ullë kanë dënë, dhe përën qëfar të dënë. Të barëke vë të ala. Në parim, nuk ka mardhur për një silë diçka të re, por për hirë të asaj që është mu i bekua Ramazan, edhe për si përgjigje kërkesës imamit të gjamis dhe këshilit, kemi prënu me ardhë dhe atë me knatësi, natyresht, thjesht për me kujtë, për me kalu disa qaste të bukra në shtëpinë Allahut Azza wa Jall. E qastet me të lumtura që i ka lënë robi, gjithherë, por në veçanti në muajin Ramazan, janë ato qaste që i ka lënë me Allahun dhe për Allahun, e ajo më së miri realizohet në shtëpinë e Zotit. Shtëpia e Allahut, Në shpia të Allahot e ka në shejtrinë e vetë në Ramazan dhe jashtë Ramazanit.
Falë Allahut ne të gjithë kemi shtëpi, krejt kemi. Por me siguri dhe pa asnjë dyshim, asnjë prej nesh nuk e ndjejmë atë knaci dhe atë prehje shpirtëror dhe atë rahatije, qetësi. Në shtëpitë tona që shë ndjejmë gjamin, shpinë Allahut, Azza wa Jall. Kjo është fakt i mjaftueshëm për me tregu bereqetin e gjamijave, shejtrinë e gjamijave. Këto nuk mund të kuptojnë ata të cilët nuk janë ajthtar, antar, njerëz të gjamijave, gjemat të gjamijave. Nuk mund të kuptojnë. Për atë mja sill një lloj formatit të tillë, në kronikë, me një pak foto, pak video, ndikunja që s'ka haber me din të Zotit, dhe me thonë se këta një skreqa pishe, këta kërë kanë humër bëhë këtë gjusë në atë gati. Ta janë agjëroshëm të gjithë, edhe këta rrinë në tokë, edhe lodhen, edhe ato nuk hajnë, edhe nuk pinë, edhe, e që ka bojnë ata njësë. Pse kjo gjithë kjo interesim, pse me nejtë gjysore, një orë, dy orë. Dhe a i ka të drejtë, sepse nuk e shijan këtë mbëllësirë që shijojmë një në për gjamija. Pra t'i kalim disa qastë në shtypit të Allahut, të Zohë, gjenve që antikit muaj të madhë, dhe t'ja rekujtojmë veti disa që është i rëdhdinit Allahut të bareke o të ala. E Allahu i madhruar ka dashur dhe na ka bërë edhe obligim, por edhe na ka porositur që t'ja kujtojmë njëri tjetëri çështjet e dinit. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin. Për kujtënja njani tjetërit punë të fejës. E hoxha i ndërun, jo këpës e cili të gjithë gjellarët, si me profesionin e vetë, detyrën e vetë, nuk i të regën gjithmonë gjëra treja në gjematit. Nuk i të regën gjithmonë gjëra treja. Por herë të regën gjëra të reja, e herë u apërseritë gjërat të cilat kanë kaluar më parë, si punë e Ramazanit. Ramazani është një adhurim i badet i cili na vije neve për çdo vjet dhe shumicën e meseleve të Ramazanit, neve që kemi ndëgjuar prej kër kemi qenë të vegjel, apo kër ja kemi nisë më shkuna për gjamia, se që është ja vlerës e natës e kadrit. Çdo vjet, na ja kujtojmë njani tjetërit, ja kujtojmë haxhëllarë gjëmatit, gjëmati me zveti njani tjetërit, ja kujtojmë në përshtëpia tona, prinderve tanë se jenë vjetër, se femive tanë, ja kujtojmë vlerën e natës e kadrit. Nuk ja mësojmë, ja kujtojmë. E ka dalim me mësu dhe me kujtu, po qysh ka dobim mësimi, ka dobim edhe kujtimi. Pra tësë këto ajete që lezumë për shamull pak ma heret, ata një din përmenësh, apo shumica i neve i din përmenësh këto ajete. Por vështë fjale e Ramazan dhe ajetet kërë të lezumë të Kuranë, dhe të kujtonë madhështin e këti Ramazani, duke të sikur se këto ajete sefte për indegjanë. Sepse Zotë e ka bërë qashtu, për kujtimin e dinit, për kujtimin ajeteve të Koranit, e ka bërë Zotin e qeni ndikushëm, me pas pesh në zemrat e besimtarve. Andaj edhe ne, ja kujtojmë vetë vetës edhe ju e disa qështje dhe titlën temës paka shumë e keni pa, që është vendosur, përse e adhërujmë Allahun e madhërum. Pse me adhëru Zotin Gjellëshan në hu? Pse me adhëru Allahun? Më në shpëthane edhe ndryshe, pëse me pas njëri ju fejë, pëse me përkushtu fejës, pëse me kalu kohë gjatë mas fejës, dhere tek pjesë e fejës, edhe pëse me agjeru që është pjesë e fejës, dhe pëse me falë që pjesë e fejës, dhe pëse me mbulu që është pjesë e fejës për motra, dhe kështu me rallë këtë fejë. Por esenca, zanafila, zemra kësaj, krejt është niset tek një shmeria të madhe dhe zëtë. Pse njerëzimi me adhuru Allahun, pse mësliman të adhurojnë Allahun? Së farëve thullim mishtë, para se me tërgun e si mësliman. Pse a ka njerëz këtë dunja që nuk adhurojnë dikend? A ka njerëz këtë dunja? A ka njerëz? Ka njerëz këtë dunja të cilët janë të pafe? Nuk adhurojnë dikend. Andaj, nëse të pyt dikush, dhe kjo titull
Pse me adhuru Zotin? Është shumë trend këtë fundit. Sepse globalizmi, presionimeve që i ka, është me gjithesh njerëzit. Nga çdo ideologji. Me gjithesh. Mja hjek fej njerëzve. Me i bo njerëzit laik. Me i bo njerëzit pa nevojshëm për din, për gjamia, për kisha, për sinagoga, për çdo sen, qa ka për faltore të ndryshme, qa ka të bëj me fej. Bota është të shku drejtë që asajnë. Atje në Evropë kanë arri deri diko. Kanë arri deri diko dhe ka gja shumë. Po ta është duan që të arrinë dhe diku tjetër. E problemin më të madhe kanë me muslimant. Me fejnë islamë. Sepse që është me bindë muslimant që nuk kanë nevoj për Zotin e tyne. Po. Për atë punojnë njerëz, 24 orë punojnë për ideologjitë e tyne. Për shembull jemi duke parë në Kosovë se janë duke punuar njerëzit për me përhapë ateizmin edhe me ra përqindja muslimanëve. Nuk është krejtë rastësia jo po. Që në zgjedhjet e tjerë, në qëthin ty në farë. Restrimet, Allah shpër. Në restrimet e arshme, mund që është me dalë numri ma e vogël i muslimanëve. Me shku drejt ateizmit, me që njëri laik, ma dje vetëm laik, por krejt pa fejë. Sepse laik mund kuptohet, njëri e ka fejë në ma vesh për vetë dhe se interesant për ty tjerë, të ka një bindje të mrenshme, mund diçka të praktikaj. Neve na vjen gjuna, e s'po du të mirë me ta heqë. Me të atilët të cilët mundohen të bindin vetë vetën dhe të tjerët se njëri mund tjetoj pa fe. Mund tjetohet pa fe. Ka njerës në botë të cilët nuk kanë fe. Ka njerës në botë. Ka fes në botë. Fes i vogël. I izoluar për këtë dynjasë. Të cilët nuk e kanë një lloj bindje, një fe, nuk ka. Nuk ka. Pra njerëzit i madhë, Zotë, hoj ju njerëz. Unë po flas me juve, po sikur se po ju përgjigjem bashkëresht të tjerëve. Andaj sikur se po duam ja kujtu juve, dhe pak a shumë, mi dhanë informata që kur debatoni me njerëz, bisedoni me të tjerë, bëni ashtu pyetje njerëzve. Pse më shkon xhamit, pse më adhuro Zotin, pse më falti, pse më agjiro. Mu po më pyet, si musliman, apo mirë. Dhe ti, e unë të shkën xhami, ose unë s'kam fe heq. Pasha, Zoti, ki feti. Ti ki fe, po emne se dina se fe, se mjet pa ta krejt, ke hupe, ke pëshillu dhe në barë. Për ndryshe, ti pa fe, nuk jo ish krejt. Ti pa besim, nuk je. Sepse s'ka shëqërin bot, nuk e egzistuar. Ma dhe kur bota ka qenë total e ndarë izoluar njëra për tjetërës. Historia nuk manë mend njërë që ka pasë pa fejë. Të gjitha zbulimet të cilat jenë bërë, si kur shënimet historike, zbulimet ekologike, që ka do shtuaj të tjera që mire me gjenratat e lashtat kaluara, që të gjitha jenë në pajtim, se kretë ata popoj, ato fise, ata njerëz, të zhdukur, të pashdukur, të vdekur për natyres, apo për fatkecive të tjerë, të gjitha ta e kanë pas një bindje fetare. E kanë adhuru dikend, e kanë adhuru atje Firaunin, e kanë adhuru atje Nemrudin, e kanë adhuru atje Gurin e Drurin, e kanë adhuru atje Djilin e Hanën, e kanë adhuru atje këndë të qofë dreqin e Filanin, njerëzit pa di nuk kanë egzistuar. Qështu është kjo punë? Po dhe sistemi komunist. Po të gjitha të kanë pasë fej. Aman për unë apiteje të përrosh për meje. Idëm të kësinkohën e pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Korani ju zbritë të Mekasve. Dhe Mekasit e kuptonin Koranin më mirë se shumë sahabë tje që ishin po musliman. Po Bilalë nuk ishte më regjin Mekase. Gjuhë arabe ishte për të gjuhë dytë.
ku mund ta kupton të Bilal në Koranin sikur se Walid bin Mughira ose Abu Jahl ose Lehebi e Sufjanit të tjerë e kuptonin Koranin dhe dinin që pasha Zotin vetëm prej Allahut se nuk ka prej Muhamedit ama qysh me thanin që o ti njerëz ama sa prej Zotit qysh me thanin atër për bje që për besoj mos përdu me besu dhe për tuta me kalzu këtë ndijen që e këmrana me qitë jashtë mos përbesan edhe ti mëse këtë të njëtën e po bom dhëtë musliman friga për ata një herë shkëshin natën në veshën pejgamberin të lezu Koran mos më pëse natën mos më pa kërkush dhe një herë zatët e më kërën kërën bëm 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 që ka bëm të këtu? Tha e ti që ka bëm të këtu? Unë tha që po të kalzeve Allah ja marë më ngu qëta ka për lezu Koran sepse shpijat nuk kanë qenë me mure se kur se sët ku ka gjashën dhe të me gritë zanë për më një jashtë Tha Allah, unë e marrë ngu Koran pra. Qka të regan kjo? Kjo të regan sepse ata me në vetë dijen e vetë e kishin bindjen se Koran është hak dhe se Zotë është hak dhe se Mahmed është hak. Pra edhe komunistat me në vetë dijen e vetë që të gjithë pasi për jashtë e kanë pas bindjen se eksisten Allahu i gjithë fëqishëm subhanahu wa ta'ala. Por me qenë se këna pajtu me këtë ideologi të quajtur ateiste, komuniste, dhe kemi në nëshkruar dhe këna marrë një lejli breze, që e të breze partis, tashmo do të më deklaru para të kjerëve. Dhe s'duam të flasim për atë sistem sepse ka kaluar, por si shambull pjesë e historisë njerëzimit, pra feja o ju njerëz, besimi, kuptimat për gjithshëm, është natërshmëri ndjenjë e brendshme të cilën Allahu e ka mbjellur, e ka gatuar në robin e vetë kër e ka krijuar dhe kjo vazhdon deri në kiamet. Nuk ka kush që nxjerr për zollon e largon këtë. S'ka kush. As ka mundur, as një përandëri, as ka mundur sistemi komunist, as nuk mundet globalizmi, as nuk mundet as kush këtë dënja. Kësë mundet. Për mundet me deviju, e devijimi dhe egzistimi, apo mësë egzistimi, ka ndalem të madhë. Me deviju po, mundet me deviju. Së kësë që mundet një ahjeshu të këqia të rabve, ma dhe dhe muslimanve, mundet një ahjeshu të këqia. Mundet një ahjeshu. Por së mundën me bindë muslimanën se Korani nuk është liber i sakt precis i pandryshuar që nga dita që ka zbritur dërësët. Së mundën me bindë muslimanën. Së mundën me bindë muslimanën se gjamia të një njerës janë këtë këtë. Indërtoni hargjeni pare këtë këtë. Se përshë shumë kujt i dhemë zemre dhe këtë Kosovën tonë që i për shdo vitë, së po thamë për shdo ditë, për shdo vitë po ndërtojnë në gjamia të reja në përshatëra dhe qytete. E shumë kujtë e dhamë zemra. Se ju që zbesan, po vetëm që e rëmë islamin e ka bindin të praktë, të dëvijuar. E tash mundohet edhe nëmi në dërguhe për rrugës të Allahot Azzogje. Pra, qështje e parë, pse ne të adhërojmë Allahon Azzogje, është sepse është natërshmëri, o, ju njerëz. Sepse është dhe njeri në këtë dynja, pra që pas ka egzistuar dhe ka me egzistuar dhe në kiamet, pa një bindje fetare, pa pështet dikënd, nuk ka pasë në pun të ketë. Kjo mund mësë reflektohet për një kohë, kër është në teron, kër është në kali, për kër bjene e poshtë në tukë, dhe të kërset dhimbje, vdekje, sprove, të vijë, siklete, vështërsit e dënjas, që është janë val-val, ka në herë të rëzojnë për tukë, pasha Zotin e përmenë, Allahonaj, edhe, është ka zëmë në njërë që me thamë, pra, e ka herë të jetash, po ka qenë mërana, po këmë në më mbëllu këshkejtë, Për ata fjallëa kufër, në gjuhë në arabe kafir, në themi qafir, kafir i bije mëhus, në kuptimin mëhus i Zotit, kuptimin terminologik, por kuptimin gjuhësor kafir, i bije me mbulu diçka që në realitet e egzistat.
Napa Ersira quhet kafir, sepse mbolon ditën dhe s'do këtë kur gjumë, mbolon natyrën krejt. Bujku cili e livron token, edhe toka qysh është kitan, hop, për 2-3 orë të kthenën kitan, e mbulej, quhet kafir. Çdo sen që mbulen diçka që ekziston, quhet kafir. Pra ekziston, po kjo për mbulen. Edhe Allah ekziston, po kjo për mbulen, në mbulen, më thëna qitë një pyrë, dhe që s'ka, ku pësheti, që nuk ka, që ku pësheti. A kjo për din që jo? Kjo për din? Por për mbulen, në mbulen, të tjerë, më të ku është, ku nuk ka zote, nuk ka zote, ku nuk ka, nuk ka zote. Pra ta quhet kafir, në aspektin gjuhësor atje, të në aspektin fetar. Pra në vedijën e vetë ka se Zotë ekziston. Nështë në tërshmeri, o ju njerës. Fëtërat Allah e leti, fëtër e nëse aleja. Në tërshmeri që Allah i ka krijuar njerëzit në te, o a kam bjëll njerëzve. Pse të adhërojmë Allahon? Sepse Allah për që ta në ka krijuar. Po këto për atë në ka krijuar, nuk e kuptojnë të tjertë. Për ata finë e lojnë dorës dytë. Dhe e që le ferën finë e dorës dytë të tretë, janë njësë të duhet këto, duhet këto, duhet këto, duhet këto, po mirë është me pasë edhe finë. Ku ma le finë ti? Po ti ma qitë në fund, fund, besh ma qitë finë që atje. E për që na e kriju ma? Të zëtëni nuk e kuptu qëllimin e krijimit të në këtë dunja. Jo, pasha Allah, nëse ke kuptu. Dhe shumë problem, nëse njëri ju se kuptën parimet, fundamentet, është problem sepse gjërat dytësore i bën përsore, gjërat përsore i bën dytësore. Dhe shdo njëri i cili ka destabilitet, nuk është i sigur të gjëra, a i është i dështuar këtë dynja. Jo vetëm që është i din, po që është i të dynjasë. Pra ta shëhemi e rëpun të dënjas, mirën me qështje sekundare është, nuk themi përkryer, por është shëmbullor, se përkryer është Allahu, por është shëmbullor. Por në qështje primare, përsore, kërkun heq. Kërkun heq, gjithkon e ke pun, në shkolla kje, e shëtë dhe kanë fizkulturë, eduka fizike, në vizatim, nartë, gjuhë, letërsinë, këtë ka veqe. Kur është shkenca matematikore atje, ku jenë gjërat, ku jenë lamë, ku rësovë, të cilat e jetë dënjaje për para, nesh. E të ajenë zënës, i shkelqyshëm tash, a jenë elqë. I e shkelqyshëm se e kam pasto, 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 i ki pasto, po këtë pasto, të më rrera, të të më rrera krejtë. Të më rrera. Që është jetë përsore, Allahu i madhruar, ajna më sënë kura. Por më spelanin sanin më kujtu dhe më hutu, e pastaj një besu të tjere të cilët mënojën me dëbin, se ne mas pari jena shqiptar, tani jena kosovar, tani jena dëbar, tani jena, që ka jenë të rësan? Jena arjan, tani jena ilerë, tani jena gatë, dikur, po, edhe një pjesë e jonja e kanë marë fjenë në islamë, se në kanë pru me dhumë. Qaj bjen kja? Qaj bjen kja? Po jo, o, jo njerëz, krejt është e vërtet, që jena shqiptari, jena këta dhe jena këta dhe jena njerëz, para se më kështë shqiptari jena njerëz, jena njerëz, njerëz jena, e që do me thonë të me këta që je shqiptarë, më zdeshtë me thonë që je më e mirë se ti tjerë, të regëm qka. Nëse dhe me të regu identitetin tënë, shkelqyshëm regula dhe ashtu dohet të më prezentu, dhe kunder ta nuk bënë se hingjëna, me më huë për katë si tënë, identitetin tënë hingjëna fetaresht. Fetaresht në gjëna, për atë arsye nuk bëm janë rumbi jam atë grave kur ti marrëm nuse, se hinan në gjëna, për përse se na imponuhet dëtyrohet, sepse pjandrëm përkatsin e sajna. Aje ka përkatsin e është e bia filanit për filan fisit, ka me rrush bjamin e vetë, i mbjamin e saj të rëgën përkatsin e sajna ka është fisnikja, a është krasnice, a o gash, a o bërisha që ka është, në që ka lidhë që bënu se kelimend vetje, ose thajve. O bënu se thajve, por është bije krasniqve, apo bije bereshve. Dhe e ka me majtë bjamin e qiknisa tje që ka pasë. Po këtu në parimet fesë, dhe jenë regull. Jenë regull. Ama, mbi të gjitha dhe para të gjitha vojë njerëz, Allahu madhruar me Kur'an, thëtë vë ma khalëktu l'gjinnë vë l'inse illa lija budonë. La ilaha illallah, shikaj e thërin e njerëzimit.
Nuk kam krijuar njerëzit dhe gjinët për tjetër përpas që të më adhurojnë mua. E fjallë, kje fjallë është e Allahut. E kje fjallë është e Allahut. Dhe kur e cek e fendia ajetet e krijimit që Allahu ka bërë me këmbës, Ademin alayhi salam në tokë, në fillim, la ilaha illallah, sahi me lashët, thamë se po drurë buhet fesadet dire gjak e vërtet, për Allah tha, inni alimu mala ta alimun. Ju përkujtëni një send që ka mundësi dhe nuk e dini të ardhmen, e ka mundësi që i ka informu Allahu, ka mundësi që i kanë paramendu, tjere tjere, se kanë me dire gjak me zvete dhe është e vërtet se dire dhe gjak, por kjo pjesa tjetër që tha Zoti, unë e di që nuk e dini ju. Unë e di sepse në mestyne do të ketë pejgamber. Të cilët do të jenë më të vlarta se sa ju me laqet. Më të ngritëra, më të larta. Unë përdu me kriju njerë se të më adhërojnë mund tokë. Ju pa më adhërojnë mund qijëmë. E unë dua të krijoj njerëz në tokë që më adhurojnë mu dhe më adhurojnë me vullnetin e tyre. Dërsa jeni të krijuara të tilla, nuk keni mundësi ndryshe. Dhe ato jo që zgjedhë që kanë ndryshe, astaghfirullah. Por janë të krijuara dhe janë të gjveshura prej nefsit që kemi në këtë dynja. Janë të gjveshura. Pra janë të krijuara me adhuru Allahun. E për du me kriju në tokë njërë të cilët e adhërojnë Zotin me dëshirë. Oshtë urdhëri parë, thirja parë, ja e Johannes, thirja parë, në Koran, ja e Johannes, e Hledhina, më në Allah në drehtuat dhjetra, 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 dhjetra herë. Ja e Johannes, o vëdu Rabbekom, o ju njerës, adhërojnë Zotin e juaj, të barëk dhe vëtale. O ju njerëz, ja e Johannes, ubudu Rabbekum, alladhi khalaqakum, walladhina min qablikum, la'allakum tattaqun. Adhuroni Zotin e ju, o ju njerëz, që ka kriju juve, dhe ata që kanë qenë para jush. Adhuroni. Pra synimi kryesor, o ju njerëz, është me adhuru Allah. E mirë do të me punu, do të me gjallnu, po mëre, kush ka thonë? Kush ka thonë ndryshe? Kush ka thonë ndryshe? Feja thëtë më spënë më zgjallëna. Feja thëtë më sesë për para. Feja thëtë më së shkëllë. Ti jo se një fin, jo ti je i trend. Ti je i trend. Ti s'pë di se për fletë. Feja thëtë më studio më sesë për para. Për s'pë thutë kundër tëmë. A ka kush më shumë që nëzitë, për punë, për shkencë, për zhvillim, për ngritje, se sa feja, veç ka të zëma ka. A ka kush që për më tëmë, shpërblim, ngritje në dërejgjët lartë, për ata që mësojnë, e shkollohen, avancohen, se sa feja? Për të dinë që në feja, e ngritë djetarin, në dërejgjën më të balë, se sa shahidin, bre. Shahidin shka në japë jetën e vetë. Jetë pa kamë, pa dorë, vdes krejtë. E ka di shka maran? Ska maran. Së njepaj ma shumë se jetën e vetë. Edhe e ka gradën dëshmor shahit. E kjo alimi, kësë kënë në luft heqë, kërën tërën. Kjo mund tjetë largë luftës, pa për hatër dijes tina që ka marë. Allahu në ngritë largë, ma dje më largë, shumë herë se sa shahit. E që për të fërsenë, për do hëla. E ka sa të dush me dha materiale, bëdo hala. Sa të dush. Pra, nuk është qështja se feja i neglijën fushat e tjera që i qojë njeriun për para. Zatë është ka dharim nuk ka imi, po dhe të tjirë para ti dhe mastina. Nuk ka civilizim këtë dynja dhe i kështë njërë me majtë mendë. Nuk ka civilizim të arritur në këtë dynja që nga fillimi dënjas dhe e rësat e që nuk është rjedhoj, rezultat, frët e porosive pejgamberve, mesajëve, qëllore të pejgamberve zote që në ka për cilë njëve. Nuk ka
Krejt njerë që kanë dënjaje, kanë pej pejgamberve. Krejt pej ty në kanë. E që nënkupton, po mës të shtën pejgamber të Zotit, dënjaje, shkaj. Shkaj dënjaje, shkatëru e hëngërë një anë i tjetërin. E hëngërë, e gëlltetën. Pra, feja, oju njerëz, nuk e len njeri unë mrapa. Por, të pajtohemi në pika të rëndësishme, është qështire prioritetesh, është qështje qështë Allahu i ka rëndis e jo ne. Pra të të Ramazani, kër jemë në Ramazan, për shtama, për të gjenë thmi, dhe të rëmë dhe djetë, e që pasha Zotaj dhe të nëzirur Ramazanin. Aji nëse nuk kanë më shërë më dhurë, ne i dhe të bënë me prish, kur është i lëdhët, është pak pa qef, ose ka pas s'ka fjet, ose s'ka anërë si fyri, ose se në që se feras një heq. Por kushtë normale dhe të me angjiru, veç antikit ko të ashkore flatë. Mirë. Njëri prej tyre, apo tjetëri, ka valla këse gara ështërime që e thëmë për lejsportë, veç farë lejsportë, kam ështërime, thëte, nuk po mëj me angjiru. E që apër thëtë nana, baba, pa thëjnë në birë, jenë ështërime ti. Kërës kjo ështërime a gjera, kërë kjo ështërime më sa gjera. Nana e baba nuk e dojnë të keqen fëmijët, por ata nuk përdin me rëndit prioritetet. Sepse të këta, me më rëndësi është me nga fëmija për të mas topit, e që topi nuk i këtë në zemë. Po dhe, se sa Ramazani? Jo që nuk e dojnë Ramazani, ne dojnë Ramazani, dhe ata vetën a gjeru shumë. Por thëjnë, kë i hupë, jetë mrapa. Nuk e ka kuptu rëndësi në Ramazanët. Po ta kështë kuptu që pa Ramazanët mija nuk bënë do një ditë me prishë. Po nuk bënë thëmija këtë Ramazanës me agjeru. Dhe atë shkaki kujna, shkaku se ka shtrime, na për ku din që a farlojtë sporti që është të shku fëmija. Jo pasha Zotë, nëse nuk e që thëmiju një mujtë ditë, apo ja hupe 10 herë mrena mujtë sa dhe t'i bjesë e për diskon është ashtrime, nuk kam që ka i bëj dhe ta dëfishen aktivitetin mësë Ramazanit, po Ramazanit fëmija ka me agjeru. Sepse duat ta përgadis fëmin, që nese këtë në moshe madhora e kanë kry në mendje dhe në zemër, se Ramazanit diçka që asë që bën me diskutu dyhere. Edhe për namaz një të njahë. Dhe kështu më ra për këtë dinin Allah. Pra Allahu në ka urdhruar me adhuru në të madhërin e ti dhe ne adhuroj. Që kjo pikë mjafton? Vëtëm që të në sëndalim e mjafton. A kemë besu Zotin haq, Kur'anin haq po, pejgamber të Zotit haq po. E qka për në thotë Allahu Azze u Gjell? Për thotë dhe ma khalëk të l'gjinnë vë l'inse illa lija budun. Nuk kam kryuar për tjetër pas të me adhurin mua. E që e bje kja, ke bje Allahot me ranë sejde, për Allahon më falë, e me agjeru, me adhuru Allahon forma të adhurimit, që ne kam su Allahon Koran dhe pejgamberi tina në hadith. Dhe Allah e me adhuruar, ka thonë për të gjithë pejgamber, pas një përjashtim, o le qatë bëhathna fi kulli umetin rësullen, e një e budullah, o e që të një budë tagut. Të gjdo pejgamber, të gjdo popull, kemi dërguar pejgamber. Sahi për me mësut shme jetu, po më mësu, e vërtet. Ama, parësore ka qenë prioritet të këta, e një e vëdullah, adhërani një zëtë. Adhërani një zëtë e ju njerëz, 950 ditë e nuhi poblë dhe të ojë ju njerëz, adhërani një zëtë. 950 vite, adhërani një zëtë, o ju njerëz. Sepse ju nuk kene zëtë tjetër pësë madhe të Allah. Dhe se ju kini nevoj për te, aj nuk ka nevoj për ju. Ja ju hënnas entëmul fëkara o ilë Allah, vëllahu al gani o al hamid, o ju njerës. Ju një fëkara të Allahu. Ti i pasën para vlau tënë, e shoku tënë, e këshis tënë. Për si i pasën para Allahu, ti para Allahu ti i fëkara me gjithë mu. Dhe krejt një zimën fukara, e që i bije janë të nevejshon për Allahun, për gjdo qinten e sekundës, dhe që i bije sa ta nuk përsebel asë gjë,
والله خرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون الله كاكريكو كان زير في باركة وتننا وتيويا لا تعلمون شيئا آس جنوك دين لا إله إلا الله براتقيتان زوتي كاك آر dhe kur dolin këtë dynja, kush kjeti që sa për qahun për pjet e për rrih gjepin plet para, rak, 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 kush kjeti? Ka tërdhe këtu pare, ka i morre. Ka i morre këtu palate, këtë pasionit madhe, që ka përshkëm palav drosh para njerëzve, onë e kam këtë kompanije, kam këtë biznise, kam këtë, kam këtë, kam këtë. Fëtë i përmë bërë mu kërështarë me lakë mund të, pasha zote asifije, pasha të madhin Allah. Nëse në fund nuk më të regën që falesh, unë je marrë me të pështy se sen dënja e piti e s'ka. Anse të marrë shalë lakmi, kur për jetë, kur mirë, ti mirë. Po më lepë, po më krenësh me pasoni që e ki, e krynë sejtë se qëtë, e qëka? Kalëzëm, qëka është kretë, oj, mirë, pas ka ka dënjaja për para, e pas ke hu bësullë, ma më kretë e ke hu. Kretë e ke dalashitë. Po t'ja përdin që aje, përdin që aje të vëpru, e përkën për jetëm, për qëka jetëm ti? Jetëm për që pasioni, ku mranda qinte në sekundës, apo një sekund, një pikë në tru, donë gjak, bëmi pavërdi e në tokë, t'kerë se t'krytë, nuk dhamë që t'ka hutë mendje, këto hala para poshtë. Që kjo është në sani, ose vjen me lasja, edhe hala pa t'a dhonë selamin t'a mërë shpirtin. Edhe shkove, oj, mirë e ti, mirë. La ilaha illallah, e pas të vjekua me thane, heleke anni sultanje, ma agna anni malie. Vjen koha me thamë, shkoj për shteti mua, edhe nëse ke qenë mretit dënjas. Pra, njerëzit jenë fukara, ka nevoj për Allahun. Allahut ka kriju, je dorë për kësaj dënjaje, dhe ti nuk din, asë gjë. Asë një fjallat vetëme së në fletë. Asë gjësë dinë, asë dinë ku i e, asë që ka bëhet me ty, asë dinë me lykë në shka me harën për kur gjësë, bashkë kur gjësë dinë. E pas të e pohëtë Allahu, ju kemi pa isër, me shqisa. Dhe oa kemi pregaditur edhe rrethen, rrëthamë. Në mënyrë që ju pas të ajtë mësohëni, të koptoni, dhe të falëndërëni Allahu. Të bareke vë të ala. Kjo është insan. Pra në adhërojmë Allahun, sepse ajna ka urdhrua. E adhërojmë Allahun, sepse Allahu me këtë i ka porosit për i ga mërë të vetë dhe i ka urdhrua. E adhërojmë Allahun, sepse ne jemi të varfën. Të varfën, fukara, e ajo është i pasur. Ajo është i pasur. Pasunia jote është pasunia Allahot, ta ka dhamë ty. T'ka zhjel, t'ka ndëru, nëse t'ka ndëru, dhe nëse e din për njerë, me shfrizu më knaqme te, ama dhe me pasuri i madhuru Allahot, prap. Ta ka dhamë gru në thmin, më knaqme ta, e familje në shëqerin, ama dhe me ta madhuru Allahot. Madhuru Allahot. E me thonë, Elhamdulillah, që Allah ma qiti këtë gruës e këtë burë, dhe me ta frohën atë Allah më brojnë dirin tëmë, moralin tëmë. Elhamdulillah, që Allah më fali këta evlamë. Elhamdulillah, që kam këta prindë shokën me që të tjirë. E adhërujmë Allahën, sepse është dënë një metë që kemi, kemi për Allah. Oma biku më një metin, femin Allah. Asë një dhëntim, këtë dënja në mënyrë absolute, nuk e posedojmë e që nuk është prej, që posedojmë që nuk është prej Allahut e madhruar. La ilaha illallah. Wa in ta'udhu ni'mat Allahi la tuhsuha, edhe nëse përpiqeni me numëru nimetet e Allahut nuk keni marr. Pra, të mira ti ki pe Zotit. Çka do të më thonë çati Zotit që ti jep tani të mira? Çfarë do të më thonë ti? Dhe nëse ki nevojë për të mira, ka pa i mërë kush për t'i jep? E t'i shbohë ta je punë. Allahu t'ap të mira, e ti nuk i të faleminderit. E falendrimi është, adhërimi badet.
Për ata fjale e parë në Kur'an, Elhamdulillahi Rabbil Alemin, Ar-Rahmanir Rahim. E pastaj, Maliki Yawmiddin për botën tjetër. E fillojmë Kur'anin, e fillojmë namazin, Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Falenderojmë Zotit krejt kësaj gjithësie. Që në ka kriju neve? Në ka kriju, i ka kriju të tjerë që nuk i shofu me, nuk i njofu. Ka kriju, gjithë sen që ka kriju, ka kriju për ne. Elhamdulillah që në ka bojë nësan, e që i kishë kushtu zote për në bojë hajvan? Që i kishë kushtu? Po që i kishë kushtu? Pra, të ka bojë nësan, të ka përzgjellë. Ka vequ pe të në krijesave. Plus për të furnizon me të mirat tina, për hanë pe bukës ti, për rëzitësh me djelin e ti, për ecë mbi tokën e tina. Dhe nuk e thu Zotët Elhamdulillah, që i bje kja? Cili fëmi? Është fëmi i mirë edukuar nëse prindit vetë kur nuk e thotë faleminderit. Dhe prindit në të ditë mundohet për fëmi. Ajo është gjali mirë, e edukune që e fëmija, këtu gjithë shka nëse ka, këtu edukat nuk ka. Ajo fëmija është e rebelu. Aqë ma shumë, nëse nëzë babes vetane qka, bërë që ke pasë, se më ke bo, kërkus të ka thonë, oh, mirë baba që të ka ty. Oh, kërkus për muve që të kam ty. Po, e së përvanë Allahu, tani babë që se e vladë. Po, po. Me në që më thonë babës, Allahu që përbleft, o babë, edhe natën i shkreti babën, nana me nëmë për e vlatë, e këtë thëtë, anë qëka, sen s'ke babë. Sen, hej, që kanë bërë për të tje për e vlatë të vetë, sen s'ke babë. Bile të s'ke ditë, heq, të i beshka ke nëmë babë pa neve. Qështë të thëtë e vlatë, babës, edhe jo një, pëllatë e vlatë. E që më thonë babë i shkreti vlatë? Që më thonë? Mi që duhet me lutë, zëti kokos bëheq, se doja prindit së këthehet mrapa, e kur ditën e vete i shkret nuk e shetan. Por ma mirë më thonë, o, zëti jam drejtaj se kjoj hopta, krejti hopta, kjoj totali hopta. Kjoj pasha Allah madhin tani kjoj hopta. Po më kësë provu me të më zëti jam. Pra, kjoj kënë gjalli mirë. E nëse nuk e gjalli mirë në raport me babën, e qysh është gjallë mirë, ose një burri mirë në raport me Allahon, i cilin nuk ka dhëntije, begati që e ke, e nuk e ke pe të madhët Allah. Qysh bata e ponojë njerës. Subhanë Allah, kret njerësit në dunjan, e besojnë kryusë dhe thamën pëllë. Edhe me kaset, që adhëronin gurin, adhëronin drunin, e idhuj, e statuja, e tjirë, Allahu, ta të rëgën për ta, o lejnë se el të hëmen khalëka samavati vë lërdë, le e kulun në Allah. Kush e krijejt nëse pëjtë, o ju me kasë, kush e krijejt tokën dhe qijejt, thujnë Allahu, Allahu, e që për thirën, e që për thirën me besu, për që të zëtë, tash, ka përmën se Allahu është krijus, egzistan, dhe këqua të uhidë rëbubije, në shkencën e tauhidit, të cilën e kanë besuar krejt mahluka, krejt njerëzit në dunja, sepse këthejët e në tërshmeria atyne. Këqo tauhidur rububije, dhe subhanallah, asni njeri në këtë dunja nuk ka dalë. Madja së Firauni malkuar e cili konsiderohet armiku mi madhë në histori e Allahu të baraka wa ta'ala. Nuk ka dalë me thamë, unë kam kryuar qijet dhe tokën. Asnja. Ka dojnë me thonë, unë jem zëtë, Firauni, për kaunë në Rabbukum ola ala, unë jem zëtë juaj ma i madhë, ma i madhë, ku kënë zëtë i tjetër. Ka thonë në mrudet i këtë Ibrahimit dhe të tjërë, por në asnje për ty nësë ka thonë se kam kryu të tokën dhe qitë. Andaj, nëse bim dakor që zëtë është kryu si qitë dhe i tokës, kanë dhe të madhërume. Kanë dhe të madhërume. Kanë dhe për njoftë për Zëtë, për pas lartë madhërisë të ti, subhanahu wa ta'ala,
i cili na ka kryuar neve, dhe shdo gjithë tjetër, shdo të mirë që kena, e kemë për Allahu të zogjët. Për ata karat e në hadith për i gamberi, me lidhë me ata që thash, Zotit të apë me hangëri, me pi, i shërëzën të mirat të Zotit dhe rebelohesh. Ka në hadith për i gamberi, sallallahu aleyhi, se më ditën e gjikimit, Allah e thëtë robit të vetohë robit jam, elem ësihë gjismek, wa ërbike min el ma il bari. A nuk ta kam ruajtur shëndetin ty, as ta kam dhon shnete, a nuk të kam dhon me pi uj, uj, e që bën ti pa uj. Këtë dy nimete, e që janë për matë më dhave. Dhe nuk janë vetëm këtu, kreti me të tjera, për i cikë këtu se për matë më dhave. E kështë ava ta ujë me pi. E kujtë i tha falem derit për këta ujë. Po për shëndetin të në kujnë e tha falem derit. Mesele punë e dinit, të ju njerës. Punë e dinit është mesele, mesele e madhe. Sepse kuptom, ja probit me kuptu kush është. Kush e robit? Me dit venin e vetë, ku e ka. Me dit pëse ka orë këtë dynja, me adhuru Allahu. Po të tjera pëse anë këtë dynja, në ndihmojnë. Në lecojnë jetën. Në lecojnë jetën. Kaq? Në lecojnë jetën. Në lecojnë qëllimin tonë final. E për ne ka kryu Allahu gjenetin. Neve në ka kryu për atje, ma dhru njërë Allahum këtu, e atje me fitu gjenitin. Ndërsa dënjan e ka kryuar për neve. Dhe nuk ka qare kjo dënja patarë. Qare nuk ka. Të ka caktur rëskën para se me të kryu, 50.000 vite para se me kryu tukën dhe qijet. Rëskën ka me ardhë, ka me ardhë, ka me ardhë. E pasaj që shërëzën të betët ndorën tanë e manë të yti. Pra, ne adhurojmë Allahun të barëke o ta'ala, sepse nuk bënë ndryshe. Dhe kjo është rrugë e vlijave të Allahot. Allahu i dënë ata që adhurojnë Allah. Nuk ka nevoj për rëbë të ti, rëbë të ti ka nevoj për te. Feja gdhendi nësani, e gdhendi njeriju, e gdhendi, nuk ka diqka në botë që e gdhendi njeriju më shumë se sa feja. Dhe thamë më lartë, krejt kulturat të civilizime që janë prej fesë. Ata cilë në shambull tjetër për mësë më largu për i temës. Sistemi komunist, a sjellë kulturë civilizim? Apo është dojë legji që mënojtë me bindë njerëzër? Nuk sjellë kulturë civilizim. Pa argument për të erë. Sistemi komunist, i përfshiu shumë popujë. I përfshiu muslimant dhe ju muslimant në Balkan. I përfshiu kines, budista e të tjerë në kinë. Mirë, aj me do legji komuniste, ateiste, kënë e Jugoslavi me do legji komuniste, ateiste. Që kanë përbashkë dhe që kanë të daluar? Përbashkë të kanë ideologi, marxiste, leniniste të tjerë. Po që ka daloj, që ka dushë. Këj komunisti, le tjetë sërbë, krate, le tjetë qëka dhe qoftë ish për shteti Jugoslavë. Po edhe ish musliman. A e hanë shtazën e ngordhur? A e hanë malëcën e qenë Allah i ndëroft? A e hanë kë? Cili komunisti hanë qenë? Komunisti Koran, e Kinez. E pëse nuk e hanë kë Jugoslavë? Sepse ka pjesë kulturës. Tashmaj nuk e qunë fejë. Sepse komunizmë prodhëm kulturë. Nuk prodhëm kulturë. Kulturë prodhëm fejtë. E fejë aty në pagana tje, o lijanë me hamur gjithë dësantë. Dërsa fejtë qëllore, që është Evropa krejtë, edhe aty vendet që kanë qenë komuniste, si është bashkimit sovjetikë, edhe pjesë islame, kanë fejtë qëllore. Që ka prodhu kulturë. E kulturë aty në, nuk i lënë me hamar mishën e qenit, e të matësës. Nuk i lënë.
Nuk i lënë me martu motrën e nanën e hallën. Nuk i lënë. Sepse kanë kulturë. Ndërsa ati i lënë. Dhe ati buën katër, një gru i mërë katër burra në ndi. Një gru i mërë katër burra. Sepse kulturë e tyne. Po nuk kanë në vendet ku ka fejtë qëllore, nuk ka që një gru i mërë katër burra. Sepse kultura nuk ka lejon. A nëpse mund t'jene në bindje komuniste ata dhe ata t'ba së bashku. Pra, kultura të mira të pëjdinit Allahu të zëvë gjellë. Pra, adhërojmë Allahum, sepse jemi rëpti, Allahu e donë këtë din, i donë ata që adhërojnë. Dhe e ka lavdëruar ata që adhërojnë, Allahu. Pra shamë, thëtë Allahu, wa ibadur Rahmanin ledhine, يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما كل دان الله ربت تي تدواتشم مستيرة تسيك ساتا فالا أذروين الله بين بدا كيف أشتروك بيغام مربع كار دير تكني نكبدو شم الزجاد سكام شم ما بذي كتيم اشتجاد ساتو دوش بور باك تمبراتور ذا الزجاد ذا جروشم Dhe me përfundu me përmledh, jena në muajnë Ramazan, jena në zemër të adhurimit. Në zemër të adhurimit. Agjërimi, adhurim. Adhurim, namazi, adhurim. Adhurim. Taravit, adhurim. Namazet në file që falë. Nata kadrë në vete, adhurim. Sadakat ul fitri në vete, adhurim. Beran për në vjen, adhurim i badet. Zëqatën që nëzirën muslimën të adhurim i badet. Shkurë në gjamia ma shumë në Ramazan, sësë është Ramazan të adhurim i badet. Me urujt prej të folurit pa vendet e tjere që janë cilësit muslimën të Ramazan, adhurim i badet. Shtrimi iftareve, syfyreve, me shtridoren e tjere, adhurim i badet. Jena në zemrë të adhurim të i badetit. Pra ta dhe shpirtnisht, jena më të knasë që më të lungë të në Ramazan. Se sa jashtë Ramazanit. Andaj, për fund, falindrojmë Allahun lartë në qijel, që Zotin e ka bo me qenë rëbë që adhërojnë Allahun. E di Zotin hak, në dhimën krejta ta, të cilet nuk din që nërë këtë dënja. Nuk din, nuk e din. Mund t'jen me shkollë shumë atë shkolluar së sa ne. Mund t'jen me shkencë shumë atë gritër së sa ne. Por, shka thonë Allah, ja alimu në dhahren, me në lëhajatit dënja. Din vesh për dënja. Për dënja din, por për ahiret, hëm gafilun, jenë gafila të amam. E ne nuk jenë gafila për ahiret. Ne dim se kemi dek. Dhe s'kemi anë dënja me najtë për gjithë. Kemi anë dënja me marë. Me marë. Sa të mujna me kapë me marë, me vjelë. E me mbjelë. E ne se pas ditën e kiametit, me vjelat të frytit të cilat të mbjelëm këtë dënja. Andaj të lëmët në të lëmët për këtë islamo, vlasni dhe motër. Të lëmët në të lëmët, ndoshta sina më të mirë, ndoshta dhe sigurisht, nuk jemë të edhonë hakin sa dohet, asë Ramazanët në veçanti, asë dinit në përgjithësi, ama abindin Allahën e kemë. Farzët Allahët i krymë dhe me knacim më të madhe. Jemi shumë krenarë që jena muslimën dhe këtë qështë e krenarisë është te për e rëndësishme. Dohet me qenë krenarë që jemi muslimën dhe ruje krenarin tane, që jemi muslimën, rruje krenarin tane, që jemi muslimën. E pjesë e krenaris, islam namazë, islam i këtë namazë, agjërimi, shamia, selami. Krenarje jo të se unë jemi agjëru shumë Allah. Muslimën jemi një. Muslimën jemi. Ma këshru të kësh një email, një gazetarë atje dhe këta përfëndaj këtë fond, Për shëndetje, kam që fa në emisim, ba, filan kanale, ku ta diju në kështo dhe kështo, kështo. E këshyra, këtheva. Thash, sen në gjenë, më kanë thonë, selam aleikum. Sen në zonë, bre? Sen në zonë. Po ty bej me dhe që. Sen në gjenë, më thonë, selam aleikum. Në veçan ti, kur feja jonë, është islam. Dhe islam e selam, është paq. Dhe pe emrave të Allahot, është e selam, është paq. Dhe gjenet e tje, është paqë, dhe për janë artina është paqë.
Dhe ti për drejtoj është njëri që o hoqë. Dhe kretë në përhapën paqë. Dhe jena mujnë e paqës. Se embrës kështë me thonë selam aleikum, kërke mirë kuptim. Edhe ja drekova. Po pra, me bo me ditja. Ku në për drejtoj? Po thuj selam aleikum, la ilaha illallah. Andaj krenau të mislamin të. Dhe ma kështë fi falim derit për respekt. Se duke se kështë mjetë hatri. Po në i thash, por qëllimi është me këshillu pa edhe pak me kallëzu që unë jam musliman. Edhe ti nëse jemi për këtë cikë, edhe nëse jemi musliman dhe të më dhamu selam. Sepse dhe jo musliman e tep selam. E shini më njerëz e dojnë për jo musliman kretar shteteve, kryeministre, në për iftara, për të bimet të dëshma urojnë musliman me Ramazanin, bojnë iftaru musliman edhe fjallën e pare, fillon me selam aleikum. Edhe është ta jo musliman, mund tjetë qifut, mund tjetë krishter, mund tjetë ateist, mund tjetë ku dinë qëfar feje ka. Por respekt për musliman, thëtë selam aleikum. Ti je musliman, i drejtojës muslimanit, edhe thëtë përshëndetje. Por të thëtë përshëndetje, për njerë thëtë selam aleikum. Thuj selam aleikum, sepse është krenari, Allah, krenari. Dhe më se kam shpi këte, a se ka shpi ka s'Korani, selam është prej Ademit aleyhi selam. Dhe ka vazhduar deri në kiamet, dhe fjetë qëllore kam përhapë, kam përdojrë selamin, dhe sëtë që fëtë thonë salam, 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 dhe sëtë përdojrën. Pra kërëno me dinin të në Allah dhe motër. Kërëno me dinin e ju. Allah në arrujt ki din, ja Rabbel Alimin. Allah në arrujt të mira që na i ka dhamë. Allah në prënuf në gjerimin, ja Rabbel Alimin. Allah në mundësof në zanatën e kadrit, ja Rabbel Alimin. Allah në bo për atyre që pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ka thamë, mënësa më Ramadane, imanën vë ehtisabën, gufre lehuma, të kaddemi min dhëmbi, aj që agjeran Ramazanën, me iman, se është për Allah, dhe me kërkim shpërblimi, kam ju falë gjëna që kanë bo më herët. Allah në bo për atyre që pejgamberi ka thamë, sallallahu aleyhi ve sellem, mën kamë e lejët e kadri, imanën vë ehtisabën, gufre lehuma, të kaddemi min dhëmbi, aj cili e zanë natën e kadrit, me imam, për madhështinë natës e kadrit, për mërën e sajtë, dhe me kërkim shpërblimi, se vapët e Allahu, i falit gjënatë që ka bo maherët, dhe ka thonë, men kamë Ramadan, imanë vë ehtisabër, gufre lehume të kadëm e dhëmbi, dhe i cili falit, ufshale për taravi namaz natë, në taravi në Ramazan, imanë vë ehtisabër, gufre lehume të kadëm e dhëmbi, këjtu të regoj, se Allah i madhruar, dëmë në falë, për një vitë që e në mush me një Allah, o ju musliman, la ilahe illallah, po mës të shte Ramazani, e mës të shte namazi, qysh ne mos pastru, qysh ne mi hek gjithë të gjunahat që i kemë. A shëmë sa dhurat e madhë është kë Ramazan, ves pastrimi për gjunahat, e lërë me sevapet e shpërblimet, e kur dalën për atë madhë të Allah, sevapin, askush nuk e dinë sana për Allahu, veç aj ilark madhurë të barëk vë tala. Allah në e prënëvët gjdo pun të hajrit, ja Rabbel Alimin. Allah ju rujt juve e familjet e juve, Allah ju arrujt dënjan dhe dinin, arrujt imanin, arrujt mirat e dënjas të ahiretit, falemderit shumë, Zot ju paguft e është përblet, e ja boft dhe rejtë, ja Rabbel Alimin, ardhën e ju, e mundën e ju, e sabrën e ju, dhe gjdo gjë tjetër, falemderit e ju, haqëllar të ndëruar, prej kretarët e detik, imami e kolekti tjerë, që kam këto zotë i dashtë e jurujt, unë e fillim i thash, mja kujtu një një tjetër e pak, diqka, mja kujtu pak, një aromë të Ramazanit, të imanit, imanit aromë, era i vje muslimanit, era i vje Ramazanit, la ilaha illallah, Allah kof të knaqë me njëve dhe me juve, dhe në fund krejt, fund, jenë dhe djelë të mirë, e djelë të mirë ka krejt, shumë e ju isha Allah, jenë krejt të mirë, kanë bon jetë një ndërume nga një liber që ati jashtë e kene, mësi mërën ka dy, mërën ka një. A përfëm një raketë, po dhe, jenë dërgjem dëmjë ndërume nga një liber, po ajo liber është e jam, ja? Po ata kanë pagu, Allah e shkru seva pa tyne që kanë pagu, e mu që këmë shkru, e ju e që le dzemi. Falim dhe rësëm, zëti dofë të rrujë, falim dhe rësëm. Ishte knatësia malë që shumë bashkë, zëti pagu, falim dhe rësëm.